Ky është ditari orës 13 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. 30 qershori konsiderohet nul nga presidenti Meta, i cili fton palët të i largohen rrugës së paligjshmërisë. Kreu i shtetit propozon për zgjidhjen e krizës mbajtjen e zgjedhjeve të reja, përfshirë edhe ato presidenciale në 13 tetor. Sot kuvendi miraton komisionin hetimor për shkarkimin e presidentit. Partia Demokratike u rikthehet protestave pas 30 qershorit. Lulzim Basha ka deklaruar se nuk ka pushim për kampin opozitar. Në orën 20, mbështetësit e opozitës në sheshin para kryeministrisë, ambasadat nisin thirrjet për protestë paqësore. Zonja dhe zotri, ju përshëndes, por i takohemi në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditari në orës 13. Në minutat në vijim do të keni mundësi të merrni informacione për të tjera tema nga aktualiteti si këto. Demokracia e re rifiton pushtetin në Greqi. Partia opozitare siguroi rreth 40% të votave në zgjedhjet e parakohshme, ndërsa Syriza Aleksis Tsipras mori vetëm 31.6%. Kryeministri i ri Kyriakos Mitsotakis premtoi të rikthente popullit krenarin. Parisi po vuan pasojat e turizmit në mas. Francezët ankohen për ndotjen, zhurmën dhe trafikun që shkaktohet nga autobusët e agjensive turistike. Brazili është fituesi më i ri i Kupës së Amerikës, 5 herë kampionët e botës triumfuan 3-1 në finalen ndaj Perus. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kampionet më të reja të botës në futbollin për femra. Të nderuar shikues, ditari në orës 13 do ta nisim me zhvillimet më të fundit dhe ato vijnë nga hapa të tjerë në përpjekje për ngritjen e strukturave të reja të drejtësisë në vend. Është mbyllur seanca e parë e pyetjes së 4 prokurorëve, të cilët janë kandidat për SPAK. Gend Ibrahimaj, kreu i KLP-s, tashmë po nis edhe një komunikim me gazetarët, do të kemi mundësi ta ndjekim pas pak. Megjithatë, fillimisht kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Antoena Allabani, e cila e ka ndjekur seancën e sotme të parë dhe do ta jap pak më shumë detaje, ndonse transparenca me mediat do të mungojë në këto seanca dëgjimore. Po, Antoena. Po, Alba, kete drejt. Në fakt kemi këtu Genti Ibrahimin, kryetarin e Këshillit të Lartë të Prokurorëve, i cili do të jap një shpjegim lidhur me vendimin që është marrë për të krijuar këto lloj seancash me dyert të mbyllura. Ta ndjekim dhe pastaj mund të raportojmë lidhje me atë çka është bërë sot. Një procesi administrativ me 3 etapa. Etapa e parë, i cili ishte një punë në një komision të posaçëm me 5 anëtar. Ky komision ju dedikuar shqyrtimit të dokumentave të paraqitur nga kandidatët, arritën një përfundim paraprak për meritën e tyre profesionale dhe për vendosmërinë e tyre si prokuror. Sot ne patëm rastin për të konfirmuar ose për të diskutuar gjetjet paraprakit komisionit. Prandaj këtu kuptimi është pjesë e një procesi administrativ që nuk është finalizuar ende në një akt. Dhe ky takim i sotëm nuk ishte një mbledhje formale e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Po ishte një mbledhje formale, ne kemi detyrimin ligjor që ajo të jetë e hapur. Dhe kur ne kemi gati projekt aktet dhe relacionet për çdo kandidat, këto do diskutojnë në një mbledhje formale dhe regjistrimet e asaj mbledhje do të bëhen gjithmonë publike, siç që kemi bërë në çdo rast. Zoti Ibrahimi, nëse nga ky pikëzim dhe kjo seancë dëgjimore për gjithashtu prezantim platforma dikush renditet i pari. Dhe të paktën vetëm sot kemi në prezantim 4 prokurorë të cilët vetëm njëri ka kaluar vetingun. Rrezikon të përjashtohet pastaj prej vetingut? Po, për fat keq, rreziku ekziston. Unë mendoj që në përgjithësi aftësia profesionale dhe integriteti shkojnë krah. Unë imagjinoj dhe besoj që një prokuror që është profesional, që është i vendosur në punën e tij, zorë të çalon nga ana e integritetit. Sidoqoftë, ju keni drejtë që e ngrini këtë hipotezë. Fakti është që ky proces që konsumohet sot këtu synon të verifikojë profesionalizmin e kandidatëve. Ndërsa procesi i vetingut, si zhvillohet paralel, synon të vlerësoj integritetin e tyre. Ekziston mundësia që këto dy procese të arrijnë në rezultate të kundërta, në kuptimin që ne konfirmojmë dikë si një prokuror me profesionalizëm të lartë dhe nga ana tjetër vetingu të mos e konfirmojë për shkak të mungesës së integritetit, sidoqoftë kanë besimin që në përgjithësi këto dy procese do shpihen drejt rezultateve të njëjta. Zoti Ibrahimi, pyetja nga profesuesit e OSB-s dhe OBDAT do të ndikojnë në përzgjedhjen tuaj ndaj kandidatëve, se në fundit jeni ju që do vendosni gishtin mbi kandidatët që do të jenë nesër prokuror të SPAK?
Po patjetër ne i konsiderojmë me respektin maksimal dhe japim peshën maksimale pyetjeve, komenteve të partnerëve tanë ndërkombëtar. Ata janë pjesë e çdo etape të këtij procesi. Kanë marrë pjesë në shqyrtimin e dokumentave që kanë paraqitur kandidatët. Kanë folur një për një, kanë punuar krah me gjithë redaktorët dhe me oponentët, sepse unë kujtoj që në shqyrtimin e këtyre dokumentave ka pas gjithmonë një redaktor, pastaj ka pasur një oponent, ka pasur dhe një diskutim në komision. Në gjitha këto etapa janë përfshirë drejt për drejt partnerët tanë ndërkombëtar, janë përfshirë dhe në intervista siç e pat sot. Natyrisht ata nuk mund t'japim pik në fund, pikët japim ne, por ne nuk mund të fluturojmë, si thua, përtej gjetjeve të procesit. Në këtë seancë kishte edhe prokurorë të cilët kanë patur në hetim çështje të nxehta që përfshin dhe politikën. Ne pavarësisht se kemi qenë brenda, kemi mundur të mësojmë që janë pyetur dhe për raste konkrete. Çfarë mund të dim? Mundësisht. Pikërisht kjo ishte arsyeja sepse Këshilli vendosi që regjistrimet që do bëhen të këtij procesi, pra në audio dhe në video, të mos jenë për përdorim publik, sepse ne atje duam të marrim më të mirë nga kandidatët. Ne duam të kuptojmë vërtet kush janë ata dhe si reagojnë ata para vështirësive, para rasteve konkrete që ne i dim që kanë ndodhur, që i dini dhe ju. Dhe miraku ynë ishte që në kushtet e ndjekjes të bërjes publike të këtij procesi, në praninë e kamerave, ndoshta kandidatët nuk do të ishin, si thua, plotësisht lirë për të thënë gjithçka, ka pasur. Padyshim gjatë procesit intervistave janë diskutuar dhe çështje që kanë të bëjnë me procese konkrete, penale, ndoshta dhe disa prej tyre kanë që janë të famshme për publikun, sidoqoftë ne morëm një mendim të sinqert nga kandidatët për vështirësitë që kanë hasur në këto raste dhe mënyrën se si kanë reaguar ndaj këtyre vështirësive. Për ne kjo është esenciale dhe ne këtë nuk mund ta falnim pa korrur këtë produkt në ditën e sotme. Se Ibrahimi, ke mësuar se shpolur për 339, për gjithsesi le të mbetemi ke teoria e sekretit. Nëse mund na thoni pak vetëm jo sekret në fakt, do të thashë një nevojë për konfidencialitet, për t'ju dhënë atyre mundësinë që të thonë t'japin më të mirë. Okej, na thoni pak nga këto 4 kandidatë, të paktën cila ishte arsyeja pse donin të ishin pjesë e SPAK-ut dhe për shembull ata kanë 10 deri në 15 vite karrierë. Çfarë s'ka funksionuar që hetimet nuk kanë qenë të plota, s'kanë dhënë rezultat? Si e shohin ata SPAK-un? Ka pasur merak që po e thyja të premtimin e Këshillit dhe kandidatëve për të pasur këtë proces konfidencial, ata konverguan në dhënien e arsyeve dhe të motiveve për të konkuruar. Mund kujtoj disa prej tyre, si besimin që kësaj radhe do të jetë me të vërtet ndryshe, sepse ekzistojnë kushtet për prokurorët që t'japin maksimumin. Ata kanë garantinë e qëndrimit në detyrë, kanë një mbështetje materiale dhe profesionale si kur ndonjëherë. Diçka që e përmendën disa nga kandidatët dhe që ne na gëzoi shumë si Këshill është edhe procesi i përzgjedhjes. Ju kujtoj vetëm bëni një dallim midis mënyrës se si përzgjidheshin prokurorët e krimeve të rënda dikur dhe mënyrës se si po i përzgjedhim ne sot prokurorët e prokurorisë posaçme. Është nata me ditën. Ne shohim dokumentacionin në komision me praninë e ndërkombëtarëve, bëjmë intervista me praninë e ndërkombëtarëve, bëjmë pikëzim, bëjmë aritmetik dhe në fund fare marrim një vendim. Në këto kushte, besimi i tyre tek procesi ishte një nga arsyet kryesore që ata u motivuan për të konkuruar. Okej, faleminderit. Alba, në fakt sot ka mbaruar seanca për Altin Dumanin, Anita Bellën, Anton Martina dhe Erben Krajën. Janë 4 prokurorë të parë, 2 prej të cilëve kanë pas çështje me zyrtar të lartë në hetim. Ata janë pyetur për rastet konkrete, janë pyetur për mënyrën se si janë hetuar dosjet, janë pyetur në lidhje me gjithë procedurat e hetimore që janë ndjekur. Nesër do të kemi përballjen me komisionin e pyetjeve të Bear Dibrës, Besim Hajdarmatës, Besnik Muçi, Doloresa Mysabelliu dhe Doni Kaprela, kreu i prokurorisë së krimeve të rënda, disa prej të cilëve nuk e kanë kaluar ende procesin e plot të vettingut. Po, Alba. Andoena, sot ishte seanca e parë dëgjimore, le ta quajmë për strukturën e SPAK, ishin 4 kandidatët e parë. Është data 8 kur ka nisur të seanca dhe pritet të përfundojnë në datën 12 korrik nëse nuk gabojmë. Këto 22 kandidatura në garë, sa kohë fizike do të duhet që të kalojnë në filtra? Do të duhet rreth gati 15 ditë sipas procedurës parashikuar nga Këshilli i Lartë i Prokurorëve, secili nga kandidatët, 22 kandidatë siç e thotë Alba, do të kenë nga 1 orë kohë në dispozicion në rastet tipike kur do të jetë nevojshme pyetja nga OBDA dhe OSBE, do të kërkohet më shumë kohë për pyetjen e kandidatëve në lidhje me çështjet konkrete, por gjithsesi procesi i pyetjes është parashikuar rreth 1 orë për çdo kandidat. Do të vazhdojnë seancat edhe nesër do të jetë më
interesante për sa i përket edhe numrit të prokurorëve dhe prokurorëve të cilët do të marrin pjesë në këtë seancë paraprake, ku secili prej tyre do të shfaq platformën konkrete se përse kërkon të aderojë në strukturën e posaçme të hetimit antikorrupsion, e cila do të jetë dhe një nga strukturat më të rëndësishme të prokurorisë që do të hetojë zyrtar dhe politikanë të vënë në akuzë. Por seancat e sotme nuk kanë zgjatur rreth një orë, kandidatët kanë hyrë nga kjo derë dhe pak prej tyre kanë dashur që të dalin nga dera e parë me institucionit, duke shmangur kështu pyetje në gazetarëve në lidhje me procesin e pyetjeve. Po siç e dëgjuat, Genti Ibrahimi e tha qartë që e gjithë procedura që është ndjekur për marrje në pyetje të kandidatëve për SPAK në mënyrë sekrete deri diku do të thotë që është bërë thjesht për të ruajtur diskrecionin e çështjeve dhe profesionalizmin e prokurorëve, për të cilët bëhet dhe kjo seancë pyetjesh, Alba, në fundit. Pavarësisht proceseve konfidente, ne do të vijojmë nga dita në ditë të ndjekim për informacion të gjitha seancat dëgjimore. Andoena, unë të falenderoj për informacionin. Ndërkohë, kreu i shtetit e konsideron 30 qershorin nul dhe tagrin për rrëzimin e dekretit të tij e ka vetëm gjykata kushtetuese. Presidenti Meta propozon sërish mbajtjen e zgjedhjeve vendore të përgjithshme dhe atyre presidenciale në datë 13 tetor, si e vetmja zgjidhje për krizën politike. Në ditën kur mazhoranca pritet të mblidhet në seancë të posaçme për të votuar ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e Ilir Metës, presidenti ka bërë edhe një herë publik qëndrimin për situatën ligjore pas 30 qershorit dhe zgjidhjen e krizës. Kreu i shtetit ose 30 qershori ishte nul pas dekretit të tij për anulimin e zgjedhjeve. Tek dekreti, presidenti thekson edhe një herë se i vetmi institucion që mund të shprehet është gjykata kushtetuese. E gjithë veprimtaria zgjedhore e organizuar dhe zhvilluar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve më datë 30 qershor 2019 është një proces votime shtërsisht i paligjshëm, antikushtetues dhe që nuk krijon asnjë pasojë juridike, pasi veç të tjerave, data 30 qershor 2019 nuk ekziston ligjërisht si një datë zgjedhjesh për organet e qeverisjes vendore në Republikën e Shqipërisë. Presidenti i Republikës i fton palët të mos thellohen në rrugën e paligjshmërisë, një anshmërisë dhe konfliktualitetit dhe të pranojnë 13 tetorin për mbajtjen e zgjedhjeve lokale, parlamentare dhe presidenciale, por pas sqaruar se si mund të votohet për një president të ri. Duke vlerësuar krizën e rëndë të përfaqësimit në vend, presidenti i Republikës u bën thirrje të gjithë aktorëve të bashkohen propozimit të tij që më 13 tetor qytetarët shqiptar të votojnë jo vetëm për kuvendin e Shqipërisë, por edhe për presidentin e Republikës. Më herët, presidenti Meta përshëndeti protestën e një dite më parë të mbajtur në Washington nga diaspora shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke u shprehur se Shqipëria nuk do të kthehet asnjëherë në një shtet parti. Nga ana tjetër, mazhoranca pritet të votojë sot ngritjen e komisionit hetimor që i hap rrugë procedurës për shkarkimin e presidentit Meta. Në mbledhjen e grupit, socialistët diskutuan qëndrimet që do të mbajnë në seancë dhe kush do të jenë diskutantët. 9 janë shkeljet që mazhoranca liston si argumente ligjore për shkarkimin e presidentit, të cilat sipas socialistëve përbëjnë arsye të mjaftueshme për të nxjerrë nga zyra. Komisioni hetimor do të drejtohet nga Ulsi Manja, ndërsa antar do të jenë Bashkim Fino, Alket Hyseni, Klotilda Ferhati dhe Vasilika Hysi. Ndërsa nga radhët e opozitës, Alban Zeneli dhe grupi demokrat do të jetë nënkryetar dhe Halit Valteri do të jetë antar. Mbetet ende një vakancë për grupin e të pavarurve dhe grupin e partive të djathta në komisionin hetimor. Për ngritjen e komisionit, mazhorancësit duan 71 vota, ndërsa për shkarkimin e presidentit 94. Është deputeti i ri i pavarur Alp Gjoni, i cili ka dhënë një prononcim për mikrofonin e A2CNN, e ndjekim. Ne nuk kemi rënë dakord ende për një qëndrim të unifikuar brenda grupit të pavarur, për sa i përket votës sot në parlament për ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit, dhe besoj se vota deri në minutë fundit sot do të jetë shprehje e vullnetit personal të secili deputet. Pra secili deputet që voton do të shprehë vullnetin e tij personal. Unë kam thënë me kohë që personalisht më duket pa sens ngritja e këtij komisioni hetimor pikërisht në këtë moment kur ne nuk kemi një gjykatë kushtetuese
funksionale. Sikur t'ishte përdorur 20% e kësaj energjie të grupit socialist për sa i përket ngritjes ose funksionimit të komisionit parlamentar për reformën zgjedhore, ne do t'ishim shumë më përpara sot, do t'kishim avancuar drejt çeljes së debatit kombëtar për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ne nuk kemi nevojë sot të merremi me presidentin, ne kemi nevojë që të përqendrojmë energjitë dhe fokusin ton tek ato aksione parlamentare që kanë sens dhe kanë kuptim dhe janë emergjente në këtë moment, siç është. Mendoni se zoti Gjiknuri duhet largohet nga komisioni? Jo, vazhdoj të mendoj, është kusht, unë nuk hymë në atë komision. E ndërkohë, lideri i opozitës, Lulzim Basha, ka ftuar përmes një tjetër videoje shqiptarët i bashkohen në protestën e mbrëmjes së sotme. Arrogancës dhe shpërfilljes ju përgjigje me refuzim dhe padrejtisë do i përgjigje me qëndres, janë mesazhet e shpërndara në këtë video. Pse demokratët nuk bën përplasje në datë 30 qershor? Skenarin e tregon Edi Paloka, i cili pohon sa ishte ndër ata që ishin për skenarin e përplasjes. Se ndjekim se çfarë tha sot në dita jon në A2 CNN. Unë besoj që në radhë parë kjo është një protest që ne kemi mbledhur direkt mbas farsës së 30 qershorit. Do ketë komponent, po një nga komponentët kryesorë do t'jetë falenderimi për qytetarët, që nuk ranë pre e farsës 30 qershorit. Nuk kemi bërë ndonjëherë protesta të dhunshme. Nuk kemi thirrur ndonjëherë protesta të dhunshme. Po si një tërheqje të Partisë Demokratike, ndoshta ju prisnin me një aksion më të fortë, dhe mbase mund të ketë të zhgënjur në këtë aspekt ndër ju? Nuk. Ka dhe nga ato ka thënë që kërkojnë që në 30 qershor të ketë një lëvizje më të fortë, një qëndrim më të fortë, për të blokuar fizikisht votimet. Unë kam qenë një nga ata, po ju a them këtu. Ishte shumë mënyra për ta blokuar dhe fizikisht, pse u mor vendimi i opozitës për të mbajtur atë qëndrim me 30 qershor. Gjithë informacionet tona na erdhën dhe janë të sigurta, janë dhe dokumentuara, që Rama organizoi bandat, njësoj si për zgjedhjet e tjera, dhe kjo shpjegon pastaj edhe gjithë retorikën e tij gjatë fushatës, se një kryeministër normal do përpiqej gjithkohon ta qetësonte atë që ai quante ditë zgjedhjesh. Ndërkohë retorika e Ramës ishte gjithkohon nxitse për luftë, për tension, për përplasje, dhe kjo ishte pak e habitshme. Informacionet që na erdhën pastaj ishin që Rama e donte përplasjen. Pse? Njerëzit e tyre ishin urdhëruar, se ata nuk marrin udhëzime, ata marrin urdhra, që deri në orën 9 të shkonin të votonin. Gjithë, militantët, administratat, gjithë. Kush ishte nën urdhra. Dhe ata dolën, fakt zolën tjerë. Kjo do filmoj, do shifeshin njerëzit që po shkonin me shumicë deri në orën 9, dhe pasaj Rama priste që ne të thyenim, të digjnim, të shkatronim. Atëherë do dilte ky, base për ato ishte mirë të kishte edhe një viktim, se po përplasin me bandat, militant nga i krajnë, qytetarë të revoltuar, bandat armatosura në krahun tjetër, që u duken edhe para ditës diel, edhe për ato ka fakte, do kishte edhe një viktim, dhe do dilte ky zotëria, kryeministri i shqiptarëve, i gjithë shqiptarëve, përpara këtyre kutive të shkatruara, qendrave të djegura viktima, do thonte i pat qytetarët erdhën votonin, ju i pat vetë. Pastaj dolën këta vandalët, dolën vandalët, shkatruan zgjedhjet e tjera pranë. Ja u këshilluan këtë ndërkohë? Të nderuar shikues, në studion e Ditarit, në këtë transmetim të drejt për drejt, jemi rikthyer me Ministrin e Turizmit dhe Mjedisit, zoti Blendi Klosi. Mirëdita dhe mirë se erdhët. Mirëdita, faleminderit ju për ftesën. Zoti Klosi, kishit mundësi ta shihnin nga kjo tavolinë edhe të ftuarin në mëngjesit tonë sotëm, zotin Edi Paloka, i cili tha se ishte ndër të parët që në fakt përkrahu një ide për plasje në 30 qershor, tërheqjen e vlerëson sot, por thotë se aksioni i opozitës nuk ka mbaruar aty, rinis të hënën dhe jo vetëm, do të vijojë deri në rrëzimin e kësaj qeverie, siç ka qenë plani fillestar i opozitës bashkuar. Qëndrimi juaj për qëndrimin e rivalit tuaj politik sot. Kam thënë shpesh edhe në për shumë studio që kam dalë që unë nuk ndjej në një kështu surprizim kur ata kërkojnë largimin e qeverisë. Çdo opozit kërkon largimin e qeverisë. Ajo që përsëri nuk u surprizova është që 30 qershor është një ditë e qetë, e kam thënë shpesh edhe në studion këtu në televizionin tuaj që do të jetë një ditë e qetë, pasi realisht nuk ka asnjë arsye në këtë realitet që shqiptarët përplasen me shqiptarët. Dhe ajo që diskutohej, trumpetohej, por që fatmirësisht nuk ndodhi dhe nuk ishte si ndodh, ishte që shqiptarët treguan të qetë, partitë
opozitës bojkotuan procesin zgjedhor, mazhoranca kërkoi pjesëmarrje në votime. Në votime u paraqit një numër i konsiderueshëm qytetarësh që për ne ishte një numër i kënaqshëm. Pasi detyra jonë në 30 qershor nuk ishte të bënim garë, pasi garën ne fituam që ditën që ata vendosën mos futen në garë. Dhe ne asnjëherë nuk e kemi thënë fitore, edhe pse jemi sot 8 ditë nga dita kur bëm votimet, por themi fituam procesin zgjedhor pasi ishte një ditë kur duhet ndodhin zgjedhjet. Objektivi jonë i gjithë fushatës ishte që 30 qershorit të ndodhte, të ishte një ditë e qetë, asnjëherë nuk kemi folur për shifra. Zbesoj se keni dëgjuar një zyrtar të Partisë Socialiste apo një deputet apo një kryetar bashkie që tashmë ka mandatin thotë fitore. Ishte një proces që cilën tash ne e fituam që ditën që Partia Demokratike dhe aleatët e saj vendosën të bojkotojnë. Pra, në fakt, zoti Klosi, nuk po flisni ju për shifra, po për shifra është folur këto ditë pas 30 qershtorit. Është konsideruar një pjesëmarrje e konsiderueshme, madje edhe sukses. Nisur edhe nga vetë kryeministri. Po ja u them që pjesëmarrja 22, 23, 24% sa do dalë është pjesëmarrje e konsiderueshme, pasi ishte një proces pa garë, edhe tani se ne bëjmë sikur si jemi ne. Edhe bëjmë ne sikur janë disa tjerë që kanë bërë para 2 vjetësh apo para 4 vjetësh zgjedhje. Gjithmonë në pushtetin lokal asnjëherë nuk marrin më shumë se 50% e popullsisë pjesë votime. As pushtet qendror, as pushtet lokal. Ne e dim këto, unë kam shumë vite që i ndjek zgjedhjen. Jo më shumë se 50, por jo gjysma se shifre. Po pra, po gjysma është më mbështesin pra. Po pra, nga vetë kryetari KQS-së dhe opozita. Ne nuk themi që kemi 100% mbështetje në elektorat. Kemi atë përqindje e cila na garanton të jemi fitues. Edhe atë përqindje e cila na garanton në zgjedhjet e 2017 morëm 74 mandate si Parti Socialiste në zgjedhjet e 2017. Sapo më thatë që në këto zgjedhje nuk ishte garë ndaj ishte e fituar sapo opozita u vetë përjashtua. Po, pra ne po them, dhe nëse doni edhe një impresion nga fushata që u ndogja në Berat, po dhe aq sa e kam ndjekur në gjithë Shqipërinë, edhe nëse ka një numër më pjesëmarrëse të plot nga mbështetësit e Partisë Socialiste, po ju garantoj që ka ardhur edhe nga kjo lufta që bëri Partia Demokratike deri ditën e fundit, deri në datën 30, që do ndodhi kjo, ne do bëjmë këtë, s'do ju lejojmë, s'do ju bëjmë edhe, sidoqë u krijua një ndjesie e çuditshme në zgjedhje. Unë kam shumë vite që merrem me proceset zgjedhore, për herë të parë kishte një frikë që se nuk e dije me kë kishte përballë. Gjithmonë në gara ka qenë PS, PD, aleatët e saj, aleatët tanë, programet, mbështetje, struktura, njerëz që kush e kësaj radhe ishin gjë që ore se ç'do bëjmë në datën 30. Fakti është që s'bën asgjë datën 30, sepse nuk kishin mundësi të bënë dhe nuk duhet të bënin asgjë, dhe bën shumë mirë që s'bën asgjë datën 30. Data 30 ishte një ditë nëse kishin mundësi, ashtu zotuan deri në ditën e fundit dhe pastaj kishte një tërheqje për cilën sot po flasin dhe vetë. Zoti Klosi, megjithatë 30 qershori ndodhi, ashtu si ndodhi, më thatë se nuk ishit surprizuar se ishte i qetë, e parashikonit ishte i tillë, një proces i mbarbajtur siç ai që ndodhi. Megjithatë, nuk solli asnjë zgjidhje, kishte konfuzion nga qytetarët. A do të sillte një rezultat? Opozita është sërish në rrugë, po proteston aty. Presidenti flet për një datë të re zgjedhjesh, dhe jo vetëm lokale, edhe ato presidenciale. Nuk ka shqetësim, po ju pyes, çfarë zgjidhje solli kjo datë zgjedhjesh? Data 30 qershor ishte një ditë e vendosur nga Presidenti i Republikës në dakordsi, besoj, të gjitha palëve pjesëmarrëse në proces, para 8 muajsh. Forca jonë politike u përgatit një vit, zgjodhëm kandidatët, zgjodhëm programet, zgjodhëm listat e këshilltarëve, bëm debate publike për listat e këshilltarëve, u përgatitëm procesin zgjedhor. Siç ndodh rëndom pas përcaktimit të datës. Në fund të garës, Partia Demokratike u toroq. Morën dakord të toroq. Kur kishte filluar procesi zgjedhor, që ishte data disa ditë mbasi kishte filluar procesi zgjedhor, presidenti kërkoi të çdekretoj datën, që për ne është një veprim antikushtetues, ne për këtë do të marrim një qendrim, kemi mbajtur një qendrim publik, po marrim edhe një qendrim ligjor. Do ngrejmë sot komisionin, sot mbasi ngret komisionin, pastaj do shkojmë procesin e votimit nga parlamenti në 2 votime, në radhë parë atë raportin e komisionit timor, e më pastaj procesin e shkarkimit presidentit Republikës. Pra jemi secila këto janë motivet pse po ju pyes. Po pyesim, po çfarë zgjidhje kërkoni? Ne vazhdojmë. Sot ngreni komisionin e timor ju në njërin anë për shkarkuar presidentin e Republikës, nga ana tjetër sot në orën 20 shojmë sërish opozitën në rrugë. Po dakord, opozita ka zgjedhur të bëjë protestë. Edhe ne kemi bërë protestë. Nuk është zgjedhja e tyre e lirë. Mos kërkoni që ne tani të edukojmë ata. Në qoftë se do një qëndrim të një zyrtari të Partisë Socialiste, mu më vjen në një mënyrë se tjetër ndije mirë që ata kanë ikë nga parlamenti. Se është një betejë që ne kemi 27 vite, ata zgjodhen të ikë nga parlamenti, është vendimi i tyre. Nuk u detyruan të ikin.
Po ndje mirë se për njerëz cilët unë kam debatuar, kam si Sali Berisha për shembull, meqenëse dua të them atë se ai është si më simboli të vjetrës së Partinë Demokratike, s'është më në parlament dhe kjo është betejë ndërmjet PS-s dhe PD-s 27 vite. Do vi proces zgjedhor në 2021-shin, mund të jetë listë e re e Partisë Demokratike, mund të jetë lista vjetër, do ketë një listë tre, do futen në garë. Largimin e tyre e quani një betejë të fituar, po më thoni, se s'keni më me këtë debatoni as njerëz si zoti Berisha. Jo, do thash gjë tjetër komplet. Thash që është një betejë ndërmjet forcave politike, Partia Demokratike vendoset të kapitullojë. Dhe kapitullimi njihet në garat politike, njihet në çdo lloj gare. Kapitulluan, urtëroqën, po përgatiten, do bëjnë sot protestë, do bëjnë protesta të tjera, do ngrenë strukturat e tyre, do punojnë me njerëzit, do gjejnë mbështetje njerëz, do vinë ngarojnë 2021-shin. Mbas e fitojnë, mbas u humbasin. Në 2021-shin, po humbën, mbas 4 vjetësh do përgatiten, do vinë ngarojnë 2025-shin. Demokracia këtë ka. Demokracia nga diktatura nuk ndahet në çfarë themi në studio televizive. Ndahet nëse njerëzit kanë mundësinë të votojnë, dhe nëse mandati i atyre që fitojnë është i kufizuar si mbas kushtetutës. Në Shqipëri është i kufizuar në 4 vjet. 4 vjet mandati i pushtetit lokal, 4 vjet mandati i pushtetit qendror. Pushteti lokal mbaroi në 30 qershor. Kandidatët e Partisë Demokratike besoj zemërthyer u toroqën nga gara, sepse disa prej tyre padyshim mund të ishin dhe duhet të ishin patjetër fitues edhe në garën e 30 qershorit, vendosën vetë firmosën që ne nuk hyjmë në garë. Në mos prisni nga mazhoranca që të vi keq se syri në garë. Ju e thjeshtësoni ka shumë formulën, ata nuk vendosën në një ditë të bukur, kishin një sër argumentash dhe motivesh për cilat luftuan dhe ndërtuan një kaos. Po dakor, ndërtuan kaosin, po shumë mirë. Po dhe ne kemi bërë bojkot parlamentit. 6 muaj si jemi futur në parlament. Bëm grevurie, sepse ashtu menduam ne ta ndërtonim kaosin tonë. Por ama asnjëherë nuk u toroqim nga gara. Dhe problemi në demokraci është gara, se si çfarë do që të bënte mazhoranca, kryeministri Edi Rama. Ja u tha të tëra, ja u tha, e mbani mend letrat publike, se edhe këtu janë komentuar letrat. Dhe kërkoj letrat që ajde dialogojmë, ajde dialogojmë, ajde dialogojmë, ajde dialogojmë, e vetmja gjë që nuk afronte dot, sepse nuk mundte mazhoranca dhe Edi Rama personalisht, ishte 30 qershori. 30 qershori nuk e negocionin dot. Çdo gjë tjetër ishim gati ta negocionin. Po, a është një datë, një numër kaq rëndësishëm sa të mbaj peng gjithë shoqërinë shqiptare dhe klasën politike pezull? Po jo, më nuk po mban klasën politike, po jo shoqërinë shqiptare. 30 qershori është një datë e kryer tashmë. Edhe shqiptarët janë në konfuzion sërish, po e dëgjojmë presidentin sot akoma në detyrë, i cili flet për 13 tetorin. Po dakord, presidenti flet për 13 tetorin. Ajo që nuk duhet ndodhë, në fakt, me që e përmendin këtë, është që nuk kemi një president mbi palët, që presidenti mos bëjë pjesë e diskutimit të ditës. Dhe presidenti në konceptin tim, në konceptin e është mbi palët dhe gjykon. Ndërkohë që ne tani kemi një diskutim disa dimensional. Por ama kjo është një diskutim ndërmjet një mazhorancë, një opozite, një partije tjetër opozitare, një strukture që kërkon largimin e kësaj mazhorancë. Ky është debat normal në demokraci. Në demokraci nuk janë partitë politike për të bërë elozhe njëra tjetrës, janë për debatuar. Dhe debatojnë, shkojnë data zgjedhje dhe votojnë. Nëse hynë në zgjedhje marrin aq sa marrin, nëse hynë në zgjedhje sot Partia Demokratike, mbas 30 vjetësh demokraci, nuk ka asnjë deputet, nuk ka asnjë kryetar bashkie, nuk ka asnjë antar të Këshillave Bashkiake, pra nuk është e përfaqësuar dhe kaq mbaron historia se to partitë nuk janë pasuri që ngelet që trashëgimi. Në shoqëritë demokratike, po t'i marrim si shembull, ekziston dhe mea culpa, ka dhe reflektim, ka dhe ulje në tëreza politike, ka dhe marrëveshje. Jo detyrim të dalë në rrugë djegje mandatesh, precedent presiv të rritë dhe të rrezikshëm. Po keni shumë drejt, keni shumë. Ku t'ja kërkoni këtë? A është përgjithësi edhe mazhorancës aq më tepër mazhorancës qeverisë? Më thoni ju kush, me që po e bëni debatin dhe ju, kush është përgjithësia mazhorancës? Çfarë nuk bëri mazhoranca? Çfarë të bënte mazhoranca? Të tërhiqej dhe mazhoranca, mos hynte dhe mazhoranca ngar që të si çfarë duhet bënte mazhoranca? Ma thoni ju dhe dakord. Ama po ju them që ne prapë, unë e them edhe nga eksperienca relative në politik, që më duket se Partia Demokratike me këtë linjë që po ndjek, as nuk janë gati as për 2021-shin. Dhe të thotë Edi Rama sot, hajde futemi në garën e 2021-shit, nuk janë gati, sepse qytetarët e nderuar, besoj edhe këtë e ndani dhe ju këtë shqetësim, nuk duan skemat e Molotovit. Nuk duan një forcë politike që të tregon Molotovin si zgjidhje. Duan një forcë politike cila tregon program, leadership, kandidat, njerëz që votojnë, pra dhe garat prandaj bëhet. S'kemi pasur mundësi të dëgjojmë këto zgjedhje. Po s'kemi pasur, po dhe ky është një shqetësim i madh. Që po, shqetësim, ndonjë shqetësimi është që gara nuk u bë një garë normale, nuk u bë një garë kur forcat politike ballafaqonin programet, njerëzit, siç ja u thash,
Dolin në dekretit 8 muaj më parë, ne kemi, jo vetëm 8 muaj, po kemi 1 vit e gjysmë që përgatiteshim për zgjedhjet lokale. Kalkulonim, përgatonim programin, kemi ndjekur dhe këtu kemi bërë bashkëqeverisje, kemi bërë programin e diskutimit dhe në terren. presidenti gjykoi në një moment të dy se referuar rrethanave të jashtëzakonshme situatës duhet dekretuar të Po, dakor. Këtu hym pastaj në ato që ne për logjikën e Partisë Socialiste, për logjikën e deputetëve të Partisë Socialiste, për logjikën e ligjvënësve, të cilët kemi votuar kur kemi bërë kushtetutën, çdo gjë bëhet në parlament. Ligjet, vendimarrja, kushtetuta votohet në parlament, pastaj shkon me referendum, por ama votohet në parlament, kemi vendosur disa rregulla loje. Dhe në këto rregulla të përcaktuara në dakordsi ndërmjet forcave politike, por dhe opinionit publik dhe partnerëve tanë ndërkombëtar, përcaktohet e drejta presidentit për të vendosur një datë zgjedhjesh në dakordsi me palët apo jo. Kjo është element shtesë, por ama ka të drejtën të vendosë datën dhe presidenti e konsumoi këtë drejtë. E drejta e dekretimit nuk figuron në librin e rregullave. Për vlefshmërinë e dekretimit do t'ja lëm fjalën e fundit gjykatës kushtetuese. Dakor. Prandaj po them që jo vetëm 30 qershori dhe 13 tetori, por edhe 18 tetori është një tjetër sprov, një prag i rëndësishëm për Shqipërinë. Çfarë presim nga mundësia për çeljen e negociatave në këtë vit? A do të rëndojë gjithë kjo barre krizës politike edhe në përgjigjen e tetorit? Do donim shumë që mos të rëndonte, do donim shumë që faktu me lidhë edhe me fushën time, si që deklaruat, nuk më thatë që jam vetëm një antar i kryesisë Partisë Socialiste, por jam dhe ministri i turizmit, edhe ju garantoj shumë që edhe kjo data 8 krijoi prapë një përshtyellim të operatorëve turistik, të cilët prisin 30 qershorin si datë që si thua e morën me një konsensus që do e pranonin 30 qershorin, edhe mbas 30 qershorit do vendosej një jetë normale në komunitet. Rifillimi protestave do ndikoj shumë në vendimarrjen e tyre për këtë vit, por sidomos për vitin tjetër, pra nëse Shqipëria është stabil apo jo, sot besoj edhe televizioni juaj pasqyroi disa ambasada që ju kërkojnë shtetasve të tyre mos të afrohen edhe në protestë, pra mos afrohen në Tiranë, të ketë një problem. Rutinë që bëjnë ambasadat në prag të çdo proteste? Po, tani për një turist italian apo francez apo anglez apo zviceran, apo qoftë edhe të një shqiptar të Maqedonisë apo të Kosovës, apo qoftë një shqiptar të Tiranës, që do të shkojë me pushime, e mendon dy herë kur mendon që ka një tis problematike. Se po të thuhet që protesta është paqësore, nuk ka asnjë shqetësim. Por ama në momentin që thuhet që protestat mund të jetë shumë të sekondat e fundit, nëse ne rrezikojmë mos ta kalojmë këtë prag të herë, është vetëm pesha e krizës politike dhe kauzës opozitare apo ka edhe përtej? Në qoftë se ne nuk e arrim ta kalojmë këtë prag, që ne jemi besim plot që do ta realizojmë, pasi ajo çfarë Këshilli i Evropës ka thënë disa herë, tha edhe kësaj radhe, që detyrat e forcës qeverise, pra e qeverisë, janë realizuar më së miri, do të jetë një peng i cili do duhet na ngelet gjithë, është një moment shumë i rëndësishëm që nëse humbim këtë moment për procesin e integrimit, është një moment që mund të reflektojmë në vitet të tjera pastaj për të rihapur dhe për të rikthyer në këtë pjesë diskutimit. Edhe me sa duket ne jemi të dënuar që në gjëra që s'kan asnjë sens, sepse duhet ndodhin, ja që ndodhin në Shqipëri edhe shqiptarët e vojnë. Prandaj edhe ajo për ta rikthyer prapë te pjesa dhe pjesëmarrja në votime është shenjë e kësaj revolte që qytetarët kanë, mbas edhe nga gjithë politika në tërësi, pasi njerëzit nga fjala zgjedhje presin zgjidhje. Nga fjala zgjedhje siç ndodhi në Greqi, bëhet procesi të dielën në orën 7 del rezultati i parashikuar, në orën 9 kryeministri jep dorën kryeministrit fitues, në orën 12 natës kryeministri i ri shpall listën e qeverisë dhe ditën e hënë fillon punën. Prandaj dhe ju pyet analistë pse nuk mund jemi ne të humbim një vit në 2 vjet, se ka thënë shumë bukur ambasadori austriak, sa e ka zgjidhur në Shqipëri 6 muaj para, 6 muaj mbrapa, ne merrem me fjalën zgjedhje, ndërkohë që në botën e qytetarëve zgjedhja është një ditë, njerëzit vendojnë dhe kaq mbaron. Duket si një tjetër shans për t'u kapur, unë ju falenderoj që ishit sot në A2-sjenën. Faleminderit juve. Ndërkohë, demokracia e re rifiton pushtetin në Greqi. Partia opozitare ka siguruar rreth 40% të votave në zgjedhjet e parakoshme, ndërsa Syriza Aleksis Tsipras ka marrë vetëm 31.6%. Kryeministri i ri Kyriakos Mitsotakis premtoi të rikthente popullit grek krenarin. Demokracia e re në opozit fiton zgjedhjet e parakoshme në Greqi. Partia u thequr nga Kyriakos Mitsotakis siguroi rreth 40% të votave, kundrejt 31.6% të Syrizës Aleksis Tsipras. Kryeministri i zgjedhur Mitsotakis u zotua se populli do ta ngre kokën sërish me krenari.
Djali ish kryeministrit Konstantinos Mitsotakis shtoi mëtej se rezultatet japin atij një mandat të fortë për ndryshim, por premtoi se do të jetë kryeministër i të gjithëve. Dua një Greqi të fuqishme, me vetbesim dhe që të pretendojë nga Europa atë që meriton. Greqia nuk do të jetë një lypse apo një fqinjë i varfër. Fitoria e demokracisë së re vjen 4 vite pasi partia e majtë e Tsipras mori pushtetin me premtimin për t'i dhënë fund programit të kursimit, por populariteti i Sirizës randishëm pasi pranoi masa të forta fiskale në këmbim të paketave ndërkombëtare të shpëtimit. Papunësia dhe ekonomia në të kurrje cënoi edhe më tej mbështetjet për Tsipras. Mes emocioneve, kryeministri në largim pranoi humbjen. Sot me kokën lart pranojmë vendimin e popullit. Për ta çuar Greqinë aty ku është sot, na është dashur të marrim vendime të vështira me kosto të lartë politike. Pjesëmarrja në zgjedhje ishte rreth 57%, më e ulta në disa dekada. Ndërkohë, ai ka marrë detyrën më njëherë që ditën e djeshme pothuajse kur është uruar nga kundërkandidati i tij tashmë kryeministri në ikje Aleksis Tsipras. Shohim edhe ceremonitë e para pas përfundimit dhe mbylljes së kutive të votimit, kur fitoria e Kyriakos Mitsotakis ka shënuar edhe rikthimin në pushtet të një prej familjeve të cilat ka dominuar politikën greke për vite më radh. Ai ishte kundërshtues i flakt i marrëveshjes së arritur të Prespës dhe lëshimeve të cilat i ka bërë Tsipras deri më tani ndaj faktorit ndërkombëtar. Kyriakos Mitsotakis fituesi i zgjedhjeve të përgjithshme në Greqi politikën e ka në gjak. Babai i tij Konstantinos Mitsotakis u thoqi vendi në fillim të viteve 90, ndërsa motra Dora Bakoyanis ishte kryebashkiake e Athinës kur qyteti priti Olimpiket e 2004-s, para se të bëhej ministre e jashtme. Bashkë me socialistët Papandreou dhe konservatorët Karamanlis, familja Mitsotakis ka dominuar politikën prej vitesh. Kur Partia Demokracia e Re humbi pushtetin në janar të 2015-s ndaj radikalëve të majtë të Sirizës, pati një ndjesi revolucioni. Garda e vjetër, e fajsuar për krizën ekonomike dhe politikat e kursimit, u largua nga skena. Në atë kohë Mitsotakis ishte pjesë e qeverisë konservatore dhe shërbente si ministër për reformën administrative, me detyrën për të shkarkuar mira në punës si pjesë e masave antikriz. Kapitalisti i arsimuar në Harvard dhe Stanford mori lidershipin e partisë në janar të 2016-s dhe menjëherë nisi ofensivën kundër qeverisë populiste të Tsiprasit. Ai tha se kryeministri kishte dhënë gjithçka pa marrë asgjë në këmbim dhe shfrytëzoi zemërimin popullor për marrëveshjen me Maqedoninë për të akuzuar Tsiprasin se kishte përçarë vendin. Mitsotakis kundërshtoi ashpër marrëveshjen e Prespës, e cila sipas tij nënkuptonte vjedhjet e identitetit dhe kulturës greke. Në fund të muajit maj, Demokracia e Re fitoi zgjedhjet për Parlamentin Evropian me diferencë binca, çka detyroi Tsipras të shpallte zgjidhje të parakohshme. Gjatë fushatës premtoi ulje taksash, zhbllokim të privatizimeve dhe rimëkëmbje të klasës së mesme. Me producenten e lajmeve ndërkombëtare në A2 CNN, e cila tashmë ka mbërritur në zyrën tonë, do diskutojmë edhe për atë që ka ndodhur në Greqi dhe natyrisht për këtë proces zgjedhor që për ne duket i pazakont. Rosalba Bedo, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Alba. Rosalba, në Shqipëri sapo kemi përfunduar një proces zgjedhor shumë të diskutuar dhe problematikat po vijojnë, ne ende i kemi në diskutime sipër. Ndërkohë Greqia fqinje na dha edhe një herë shembullin e demokracisë, shembull model, duke uruar kundërshtarin në zgjedhjet parakohshme, duke zgjatur menjëherë dorën dhe rezultatet menjëhershme. A mund të na përshkruash sfidat që kaloi Greqia dje dhe sot dhe momentet më pikante? Në fakt, Alba, kur vjen puna për transferimin e pushtetit, nuk mbaj mend të ketë pasur ndonjë shembull negativ nga Greqia. Tranzicioni ka qenë gjithmonë i qetë, kundërshtari ka pranuar humbjen që në orët e para, sapo kanë dalë projeksionet e para, Aleksis Tsipras ka dalë, ka pranuar humbjen, ka qenë i emocionuar në fakt ish kryeministri grek, e ka luftuar fort këtë betejë elektorale, e ka cilësuar si betejë për jetë vdekjen Aleksis Tsipras. Megjithatë, po aq shpejt është ulur pas rezultateve të para dhe ka pranuar humbjen, kanë bërë zgjedhje të vështira tha dhe si rrjedhoi po paguaj kostot politike. Kanë qenë zgjedhje të vështira ato që ka bërë Aleksis Tsipras vërtet, erdhi në pushtet në vitin 2015 si një njerëz që do të sillte ndryshim, që përmbysi politikën e klaneve, pasi deri atëherë ishte prap demokracia e re, politikë e klaneve që përbëhej të gjithë pjesëtarët e familjes thuajse e kanë mbajtur nga një post. Ka disa pjesëtarë të tjerë në Greqi që kanë drejtuar Greqinë dhe që kanë qenë pjesë e klaneve, pra politike dinastive të mëdha. Aleksis Tsipras premtoi që do ta luftonte këtë politikë, do të luftonte pra nepotizmin, deri në një farë mënyre arriti ja doli, por bëri kompromis në premtimin bazë të tij,
për cilin edhe mori pushtetin, i cili ishte pra që nuk do të lejonte Bashkimin Evropian të vendoste kushte Greqisë, se do të nxirrte Greqinë nga paketa nga programi i shpëtimit, por shumë shpejt bëri një kthes turpëruese për të, pra duke bërë kompromis me Bashkimin Evropian në emër të paketës së re të shpëtimit për 98 miliard dollarësh. Pra, kjo ishte pika ku Aleksis Tsipras u thye fillimisht. A e çoi kjo drejt zgjedhjeve të parakohshme në Greqi, apo kishte të bënte edhe me agjendën e zgjedhjeve europiane, edhe me çështje të tjera të brendshme të Greqisë? Ka qenë edhe marrëveshja e Prespës, i cila ishte një goditje e fortë për Tsiprasin, e promovoi në sy të ndërkombëtarëve, ishte një zgjedhje që e bëri pra një lider të fuqishëm në sy të botës, e bëri popullor, u kandidua dhe për çmim Nobel Aleksis Tsipras bashkë me Zoran Zaev, por ishte një kosto e lartë politike të cilën e pagoi në vendin e tij. Grekët nuk e duan, kur vjen puna tek çështja e identitetit kombëtar, grekët gjithmonë janë të flaktë, nuk lejojnë dhe nuk pranojnë asnjë lloj kompromisi në këtë pikë. Është kundërshtuar fort marrëveshja e Prespës dhe e dinte Aleksis Tsipras do ta pagonte pra koston politike. Ka kundërshtuar edhe lideri i ri tani Kyriakos Mitsotakis, e ka kundërshtuar fort marrëveshjen e Prespës, duke cilësuar si vjedhje të identitetit të Greqisë. Këtu filloi rënja e popularitetit, rënja e mëtejshme e popularitetit për Tsiprasin, duke vazhduar më pas me zgjedhjet europiane, të cilat rezultuan në një disfat. Pati partia e Mitsotakis, Demokracia e Re, pati një fitore bindse në zgjedhjet europiane, është pjesë e grupimit Partia Popullore Europiane, është në pozita të forta dhe kjo bëri pra që Aleksis Tsipras të gjendej edhe një herë përballë të kërkonte votbesimin dhe të kërkonte votën popullore, ndërkohë që ja doli në rastin e marrëveshjes me Maqedoninë e Veriut duke fituar votbesimin, këtë herë e ka humbur testin kyç ish kryeministri grek. Po duket se grekët u treguan shumë të shpejt në reagim, ja dhanë menjëherë ndëshkimin që në këto zgjedhje të parakohshme, mendon se marrëveshja e Prespës ka pak kohë që është finalizuar. Ishte e pritshme, Alva, ishte e pritshme, pritej pra largimi i Tsiprasit, duket sikur grekët pritën sa të dilin nga programi i shpëtimit me Bashkimin Evropian, vjet doli Greqia, është me vetë financim tani Greqia, nuk ka nevojë më për borxhe, dhe ndëshkuan menjëherë qeverinë populistat Aleksis Tsipras duke u rikthyer edhe një herë tek qendra, pra tek konservatorët. A nuk duhet ja njihnin këtë merit Aleksis Tsipras që tashmë janë një shtet me vetë financim dhe i hoqën ato borxhe ku ishin të mbytur në kohën që Tsipras erdhi në pushtet dhe i trashëgoi ato? Po, Tsipras i psoi humbje shumë të mëdha në bazën e tij, siç thash, kur bëri kompromis me Bashkimin Evropian, ishte një parti populiste që erdhi në pushtet pra me premtimin për të mos negociuar me Bashkimin Evropian, për të vënë popullin kundër elitës, gjë të cilën nuk e bëri. Ishte edhe lufta e protestave për FMN-n. Marrëveshja, po e vërtet, i dha dhe goditjen finale marrëveshja e Prespës, dhe si thoj nuk e ka falur populli grek. Ndërkohë, për Shqipërinë, çfarë do thotë ardhja në pushtet e Demokracisë së Re? Ata janë pjesë e Partisë Popullore Europiane, siç është Partia Demokratike në Shqipëri, megjithatë janë komentuar edhe tonet jo pozitive të Mitsotakis para se të gëzonte postin e kryeministrit të ri. E vërtet, në fakt Partia Demokracia e Re është parti më e moderuar se sa Partia Populiste Siriza Aleksis Tsipras. Është qëndrimi Mitsotakis, i cili ka ndjekur një linjë më të ashpër, ka bërë deklarata të forta Mitsotakis, ka thënë që do ndëshkojë Shqipërinë me sanksione dhe do të pengojë antarësimin në Bashkimin Evropian, në qoftë se pra nuk respekton të drejtat e minoritetit. Megjithatë doja të thosha që ky kur ka fushat, çdo pretendent që pretendon pra të zgjidhet të bëhet udhëheqës i Greqisë, sigurisht që do ta shkeli tastin e Shqipërisë, Alba, sepse është një çështje e ndjeshme dhe grekët është ajo që duan të dëgjojnë, pra se të drejtat e minoritetit do të respektohen. Ka ngjyrime politike, dhe bëhet dhe për qëllime fushate. Natyrisht Demokracia e Re është parti më e moderuar, edhe qëndrimi Aleksis Tsipras i tillë ka qenë, e ka përsëritur ndoshta në mënyrë më të butë, por e ka thënë që është elbësore që Shqipërisë t'i hapet drita jeshile për në Bashkimin Evropian, patjetër që duhet të respektojë të drejtat e komunitetit, është vendosur pra si një kusht. Mendoj që çdo qeveri greke do ta kishte këtë kusht. Pra, nuk duhet parashikojmë ndonjë ndryshim të kursit në raport me Shqipërinë. Nuk besoj. Rosalba, unë të falenderoj për këtë analizë. Jo, falenderoj shumë. Parisi po vuan pasojat e turizmit në masë, gjithnjë më shumë francezët po ankohen për ndotjen, zhurmën dhe trafikun që shkaktohet nga autobusët e agjensive turistike. Kjo ka bërë që tashmë Bashkia e Kryeqytetit të mendojë për një plan B, ndërtimin e një stacioni autobusësh për turistësh jashtë qytetit për t'i dhënë edhe atyre mundësinë që Parisin tashmë ta shijojnë në këmbë. Edhe turizmi në masë mund të dëmtojë. Kështu duket se po ndodh me Parisin, ku nënkryetari i bashkisë shpalli vendimin për të ndaluar autobusët në qendër, kryesisht ato të turistëve, pas ankesave të shumta të vendasve për zhurmën apo edhe papastërtitë që i krijojnë qytetit. Martins thotë se francezët janë të shqetësuar për fluksin e autobusëve të agjensive turistike,
për shkak të ndotjes nga nafta apo trafikut të krijuar në rrugët kryesore. Në zona hapësirat bllokojnë rrugët, ndonjëherë qëndrojnë edhe për qarkpaqeve dhe janë një problem shumë i madh për trafikun. Përgjatë të gjithë ditës në Paris mund të numërosh qindra autobus, 1 apo 2 katësh të mbushur me turistë, të cilët ecin në qytet me shpejtësi të ngadalësuar për të parë monumentet ikon të kryeqytetit francez. Por vendimi nuk është pritur mirë nga turistët e huaj që vizitojnë Parisin. Një grup amerikanësh thanë se Parisi është aq i madh sa i do desh të organizoheshin me ture përmes autobusëve që të mund të shohin sa më shumë. Mendoj se ajo çka agjensit mund të bëjnë është të ofrojnë autobus më të vegjël, por edhe të ecësh në këmbë është e pamundur. Vitin e shkuar Parisi theu rekordin e turistëve të huaj që e vizituan, 50 milion, në krahasim me 47 milionët e vitit 2017, dhe pavarësisht protestave të vazhdueshme të jelekverdhëve kundër qeverisë që nisën në muaj nëntor. Franca është zyrtari shteti më i vizituar në botë, me 89.4 milion turistë në vitin 2018. Të nderuar shikues, është momenti të rishohim dhe njëherë zhvillimet kryesore të këtij ditari. 30 qershori konsiderohet nul nga presidenti Meta, kreu i shtetit propozon për zgjidhjen e krizës, mbajtjen e zgjedhjeve të reja përfshirë edhe ato presidenciale në 13 tetor. Sot kuvendi miraton komisionin hetimor për shkarkimin e presidentit. Partia Demokratike u rikthehet protestave pas 30 qershorit. Lulzim Basha ka deklaruar se nuk ka pushim për kampin opozitar. Në orën 20, mbështetësit e opozitës në sheshin para kryeministrisë. Ambasadat nisin thirrjet për protestë paqësore. Demokracia e re rifiton pushtetin në Greqi. Partia opozitare siguroi rreth 40% të votave në zgjedhjet e parakoshme, ndërsa Syriza Alexis Tsipras mori vetëm 31.6%. Kryeministri i ri Kyriakos Mitsotakis premtoi t'i rikthente popullit krenarim. Brazili është fituesi më i ri i Kupës së Amerikës, 5 herë kampionët e botës triumfuan 3-1 në finale ndaj Perus. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kampionët më të reja të botës në futbollin për femra. Kjo ishte e gjitha për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndajemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.